është i burri urt, një burri mençur, të cilën unë kam për krenari që ta kem mik, dhe kam për krenari që t'ju ftoj gjithë dhe bashk të votojmë Qasim Sejdinin për bashkinë e re të Elbasanit. Ashtu siç duat kujtoj këtu para jush, jo vetëm mbështetjen që i ka dhënë për komunitetin e shqiptarëve të Çamrisë, por një ndër përmendoret më lapidar që evokon pikërisht padrejtinë vuajtjen e shqiptarëve të Çamrisë, Qasim Sejdini e ka dhënë në mes të Elbasanit me një dedikim shumë veçantë. Klithja e Çamrisë. Por miku im i nderuar, unë jam i bindur që PDU-ja kishte shumë arsye që të rreshtohej në koalicionin për Shqipërinë Europiane.